Nuk hetohet për thuajse asnjë aferë të korrupsionit. Dosjet e korrupsionit ndalohen me procedura afate. Prokurorët lëvizin nga një rreth në një tjetër, sepse nuk duhet hetojnë. Nuk hetohet me themel krimi elektoral, nuk hetohen kontratat e shumëfishuara koncesionare, nuk hetohen investimet e skarco me para publike. Nuk hetohet kudo ku qeveria ka interesa dhe konflikte interesash. Ndërkohë sot kërkojnë sekuestro kompjuterash për një media me urgjencë maksimale, për një media plotësisht opozitare. Urgjenca e hetimit e mësymjes së hetuesve në zyrat e syri.net është provë pastër kompromentimi. Në piramidën e madhe të drejtësisë së munguar, ndër çështjet e panumërta që janë etike për vendin, urgjenca e parë që qenkërka hetohet për origjinën apo vërtetësinë e një lajmi, për më tepër çfarë ka për hetim urgjenta një lajmi, që vetë kjo media u distancua më njëherë. Në këtë piramidë të madhe prioritetesh, pyetja themelore është: si do të hetohet lajmi? Kurama lajmëron e deklaron: rritje në mirëqenie, përparim, hapje qindra mira vende pune, dhe këto përgënjeshtrohen nga shifrat e Fondit Monetar Ndërkombëtar, të Bankës Botërore dhe vetin statit. Të nderuar miq, ky është lajmi që urgjent duhet hetuar. Theksoj se vet lëvizja me urgjencë për të hetuar një media opozitare për një lajm është prova e parë që nuk po hetohet, por po veprohet me urdhër për presion të pastër. Ky nuk është hetim, por represion ndaj fjalës së lirë. Represioni ndaj medias së lirë sot është i papranueshëm, edhe sepse tashmë është tribuna e vetme e përfaqësimit të qytetarëve. Pavarësisht të gjithave, madje edhe përpjekjes për ta shndruar në ligj dënimin për median e lirë, kjo s'do të jetë kurrë më plotësisht e mundur.